Për fat keq, pas luftës ka qenë entuziazmi dhe tregimet her imaginare, her reale për një strukturë tjerëzakonshme, tjera tjera, që tash dhe shkrimi libra të pa verifikume dhe që tash për fat keq po dalin si kundër argument për vetë shkruesit e tyre. Pra Rugova ka qenë një njëri larg pames, një njëri ditur dhe një njëri që i ka kuptuar edhe konstelacionet ndërkombëtare, por ka parë tre shkallë, vetë shkallë më larg, dhe ata që kanë parë më shkurt për fat keq nuk i kanë dhënë këtë përkraje. Dhe historia është kjo: lufta në Kosovë dhe procesi lirisë në Kosovë nuk ka një emën përveçëm, por janë gjithë qytetarë të saj, viktima, fëmijë të vrarë, gratë përdhunuara, burrat maltretuar, burrat të vrarë, burra në luftë. Dhe kjo është historia e lirisë Kosovës dhe jo selektivitet në cilin një grup individesh ose një grup, një formacion i ka të gjitha meritat të saj. Dhe dallimin mes Rugovës dhe të tjerëve është një dallim në të kuptuarin e thellësisë së procesit, dhe u pa pas vdekjes së Rugovës, Kosova ka shkuar fatkeqësisht prapa. Zoti Berisha, të falenderoj shumë që ishe sot me ne ditë të mbarë. Ishte kënaqësi.